Mjekët pediatër në Spitalin e Korçës ngrejnë shqetësimin e numrit të nëritje të fëmijëve të prekur me COVID. Rastet këtë fillim vjeshtë janë shtuar dhe mjekët thonë se më tepër problem përbën virusi se sa viroza testinës. Ajo që është, domethënë specifike është që në këtë periudhë vitet e tjera nuk e se kemi patur numër kaq të madh të rasteve me COVID. Pra, ky lloj shtami i cili qarkullon tani në lidhje me virusin e COVID-it është një veçantë në krahasim me të tjerit. Robert Rado, shefi i pediatrisë, e lidh shtimin e fëmijëve të infektuar me rinisjen e kopshteve e shkollave dhe i këshillon prindrit të mbajnë në shtëpi deri në momentin e shërimit. Kështu që rastet të cilët konstatohen me virus, domethënë të COVID-it, nëpërmjet testeve të shpejta që ne bëjmë, duhet që të izolohen në shtëpi për një periudhë, të azëm 5-6 ditë të mos shkojnë në kopsh, në qerdhe apo në shkollë. Për arsye sepse me sa shikojmë ne sjellja e këtij virusi është e tillë që transmetohet edhe nga fëmia tek, domethënë, fëmia. Simptomat mes virusit COVID-19 dhe virozave janë të ngjashme, ndaj mjekët detyrohen që për çdo rast që paraqitet me temperaturë të kryejnë testin. Janë shumë të prapër njëri me tjetrin, temperaturë. Ka raste për shembull që COVID-i është thjesht me temperaturë, me një skuqje të fytit dhe mund të ketë në një bark, në një të vjellë. Ka dhe raste të izoluara pa këto. Por dhe virusi tjetër që qarkullon ka temperaturë. Tani, është vështirë që klinikisht ta dalosh. Kështu që ne, në pjesën më të madhe të rasteve, atje ku ne gjykojmë, bëjmë testin e shpejtë dhe e zbulojmë. Çdo ditë në pediatrinë e Korçës kryhen deri në 15 testime, ndërsa pozitiv rezultojnë 3 deri në 4 raste.